Turi, në urdhrat e tua. Lisa, kërko thjesht një vërtetim në përzyra. Ermal, je një nëmpunës dhe ke frikë të japësh firma. Të pëlqen, ha? Po. Genti, të ka humbur vula. Jemi në Ministrinë e Çuditërave, kujdes. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Si jeni mirë? Unë duhet të marrë një vërtetim për bursë. Duhet të marrë një vërtetim, duhet të firmosë... Më fali, jeni mirë? Mirë, mama adresua në zyrën tuaj për të marrë një vërtetim. Një vërtetim të thjeshtë afirmosni që unë punoj në këtë institucion për të marrë një bursë. Për të marrë një bursë për të për masterin që dua të bëj. Qash jo? Është një flet. Një flet e pa dëmshme. Dhe... Zotri. Zotri, ka një mirë? Kush e ti? Unë quajmë Lisa dhe doja të më firmosin të vërtetimin. Qash kjo? Është një vërtetim që unë dua për të marrë. Ku ke vërtetimin ti? Ky është vërtetimi i jotë. Ja, këtë kam unë, ku e ke ti? Jo, ai është imi. Kush është jotë? Këtë kam unë, jova tash e kam unë. Ju lutem se duhet ta firmo, duhet një firmë. Një firmë që unë sikur nuk e kam dhënë shefi. Do të shkosh aty ke zyra tjetër, atë çojmë ke zyra tjetër. Mos harroni vërtetimin, ju lutem. Ma këtë vete nuk mbajon kështu gjë. Okay. Ku do? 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 Po ja ju urdhruam njëherë se... Shalli ke? Kam... Njën, më tepër se një halë është një burokraci e vogël... Një burokraci? Po. Ka shumë kjetë të drejtë, shteti Shqiptar ka shumë burokraci, po që marrë dhe pushtet partijës demokratike, këto burokraci gjithë e kene luftu. Atë shpresoj dhe unë, prandaj më duhet një firë me thjeshtë e juaj. Një firë me thjeshtë, po më vjen shumë keq e zënjushe, por ne juaj japim firmi, por duhet të plotësoni një formular shumë të vogël. Po që e nevojshme, po. A jeni single? Urdhro? Single, single. Jo, nuk jam. A, jeni, nuk jeni të dashur? Jo, kemi. A keni të dashur, sekund. Qa që një horoskopi jeni? Luani. Luani, oh, që kësi unë. Po. Që? Si e ke adresin e Facebookut? Më falë, po të shynë gjithë këto. Më duen të për formularin, sepse po deshe du të me vu dhe numrin e telefonit. Ok, Lisa, si unë. A me që e ke numrin? Po, 068... Në, ta shënojën, po. Shënoj vetimin 068, një ta keshë. Një gjë. Dakord. Qëfar stili seksual ju pëlqen? Nuk e kuptoj fjallën. Ashtu? Jo. Po më ndilë njës? Jo. Po landin? Jo. Po florin? Do shtë ambi emrat? Po u e sajtë familie njës? Më falë, zotri, se po më sërolas një kodë. Do të më afirmos një atë... Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Më falni, e keni parë që shefi? Zotri, më falni, e keni parë që shefin të kjo zyra këtu? Zotri, kërkoj shefin, a mund ma jepni do të informacion, duhet firmos.
ta paska bo gardelina glacin në kokë. Urdo. Si jeni, mirë? Mirë, si ka lutë. Me qënë se zotrinë për para nuk më zidhën punë, në deturova të vija dherë të kju për të firmosur një shkres të thjesht dhe qesharake të një vërtetimi që unë punoj në këta institucion, dhe që... Nuk ju a kanë dhënë? Jo, zotrin, nuk pa kanë dhënë, nuk doja të arria deri këtu, po tani drejtë që e mori për një dhënë të qenë për bëjë kjo. Bop, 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 shef, më vjen keq, duhet shkoni tek firma tjetër, po se firmosën këta. O, shef, o, shef, shef, shef. O, jo, mërë zotrin, ka për detyrë këta, i atje nuk ka vullën. Ku është vulla? Ku është vulla? Shef, një gjë, puna është se, e gjë, puna është ti shef se... Fol, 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 mor burë, po pëse së vetë, po fol, mor, po flol, fol, fol, fol. Ha, si është puna? Po pëse së vetë ti? Pëse së vetë ti? O, shef, ajo... Pëse së vetë, fol, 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 po fol, fol, po fol, mor, fol, fol. Ajo, fol. O shef, ajo që po pi nuk është qibuk, po është një gardelin. Oh, qibuk për i gardeline. Atëherë, e dashur qytetare. Po. Për të marrë një firmë nga unë, duhet kaloni andej, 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 andej dhe finalizohet tek unë. E kuptuat? Jo. Do pa kështu. Ha? Jo. Jo, ha? Jo. Më lini ratë. Hec, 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 hec. Po, mos e shqetësoshi. Kushtë të marrë, po këtë firmën këtu? Firmën e ka ai shoku atje. Por nuk ka në vull, ju lutem. Shef, ti, Ermal, shko, na merë në i fast food. Ha? O, shef, fast food. Shef, s'kena vull, sepse vullën e keti në shpi. Në shpi? Po. E që ti bëjmë me vullën të shisht? Djali jo të vullos në përmure, e kotë për qefë. Po te? Po. Vullën e kam shpi. Okej. Do vesh në orë nëndë shpiti. He? Të vullosin, të damkosin, të me këtë gjallë. Lisa, ja jo goca që thret numra, të janë qarë drasat me të punë, jemi në bingo! E boj, na, o quna. E, sa të mira këto këshu? Jul, Gent, Ermal, jeni lojtarë që keni shkuar në bingo, nuk e njini njëri tjetrin. Oke. 37. 6, kur të mbaroj punën të të... Genti, ti e një lojtar që vjen për her të parë këtu. Je i manitur nga bukuria kësaj loje. 18. Ku është 18? Ku është 18? Ku është 18? Shke faqja tjetër. A është faqja tjetër. 27. O zot i madh, jam në bingo, o zot qa qefi, jam bingo, bingo, pika! 12, o zot, kur të mbaroj punën t'i ki në shpi. 12, jo, kjo ishte që parë. O zoti madh, jam në bingo, qa qefi, jam në bingo. Po, vetëm pas asmere se kena lënë lek. Hera par. Që jam bingo, sa po pëlqen o zot, sa po kujtesh. Hera par. Ne kemi 100 herë do bëlem lesht. Hera par. Po ke fituar ndonjëherë? Ke fituar? Jo, asnjëherë. 64. Asnjëherë. O zoti madh, sa qefi, jam bingo, o zot. 15. O zoti madh. M'fal, më që po 17. Ka ardhur bingo për ditë pish pish harmonikës? Jo. Ka shumë mërzit. 29. Juli, ti tallesh me Gentin dhe këtë bën pa i marr parasysh pasojat. Bingo! Bingo! Po tallo, tallo. Tamam, mos e. Ah, më tjo, sa qif jam bingo. 75. Bi! Bilardo, ke lutë nerm. 11. 13, o të shijet të qelë, burbëjon. Bingo! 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 Potalësha, potalësha. 3. 19. O shura, dini me lutë bingo, apo... Jo, si jeshtë kena lutë. 27. Shumë pukur, shumë pukur. 27. A, u, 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 apë? U shpalë bingo në salë. Shqyqyr. Në shpalë u salë bingo. Linja.